Shkolla 9-vjeçare Edith Duram do të rindërtohet nga e para. Punimet kanë nisur këtë muaj dhe sipas kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj, pritet që godina të jetë gati për sezonin e ri shkollor vitin e ardhshëm. Tiranë kemi mbritur ke mbi 45 shkolla. Kam përshtypjen Peter Budi ishte 46, kjo është 47. Në këto 10 vite stonojnë shkollat e bllokut dhe të qendrës, sepse janë bërë këto të reja të periferisë me një standard jashtëzakonisht lartë. Duke u ndalur te projekti i shkollës, Veliaj shtoi se nga një godinë me 2 kate, shkolla e re do të ndërtohet me 4 kate. Për 9-10 muaj ne do kemi një shkollë të re që, siç e pat edhe nga pamjet e renderave, shumë e ngjashme dhe në strukturë si Sami Frashë. Sigurisht maksimizojmë hapësirën. Ne shkojmë në një shkollë nga një shkollë 2 kaçe, një shkollë 4 kaçe, që do të kenë ascensor. Sipas Veliajt, hapësira e palestrës mund të përdoret edhe nga banorët e njësisë 5, ndërsa të gjithë subjektet që duan ta përdorin për aktivitete sportive jashtëshkollore duhet të nënshkruajnë një kontratë me Bashkinë e Tiranës.